Falja e xhumas është obligim për çdo musliman i cili ka mundësin të falë xhuman. Dhe mos falja e xhumas është një tregues i rrezikshëm për imanin dhe për besimin e personit. Për këtë arsye edhe profeti Muhammed a.s. tha, do të ketë njerëz që do të shkojnë deri në lëndjen e tre xhumave radhazi, e Zotit do t'i ndëshkoj duke ju vullosur atyre zemrat. Pra gjë që tregon se lëndja e xhumas pa arsye, pra është rrezikshme. Është rrezikshme. Për këtë arsye kanë thënë, bie xhumaja nga femrat, pas sa kanë për detyrë, ato nëse prezantojnë shumë mirë që prezantojnë, në mënyrë që të përfitojnë. Bie obligimi i xhumas ndaj femrës, ndaj udhëtarit, ndaj njeriu të smur dhe ndaj robit. Ose përndryshe, të gjithë njerëzit obligohet që t'i përgjigjen thirrjes së ditës së xhumas. Normalisht që nuk është shenjë mirë, nuk është tregues i mirë, tre xhuma, po ai që e lën vazhdimisht do të thotë se e keqja është edhe më e madhe. Po ai që s'falet fare, po edhe xhuman nuk e fal fare, e keqja është edhe më e madhe. Pra ka njerëz për shkak që falin ditën e xhuma. Pra ka shumë kategorizime, por se lënia e xhumas vetë vetë është një rrezik. Kjo është keqja më e vogël, si më thënë. Mirë po, as mos të falet. Edhe xhuman mos ta fal, kjo pastaj është katastrofë për sa i përket besimit. Megjithatë, ne duhet të jemi shumë të matur, shumë të cilëshëm me këta njerëz që t'i afrojmë së pari tek xhumaja. Është gabim që këtyre njerëzve të flitet për 5 vakte të namazit. Separi, ashtu jo gradualisht. Ashtu, ju flitet për xhuman. Në momentin që fillojnë të ambientohen me xhuman, atëherë kanë më të lehtë që të fillojnë edhe 5 vakte të namazit.